Gjyqi kundërisht ministrit mbrojtjes Fatmir Mediu për shpërthimin në Gërdec duket se po shkon drejt fundit. Mediu ja arriti tasvaris për afro një vit tek avion të shijoj lirin dhe pagën 3 milion lek në muaj të deputetit. Por a do të dënohet Fatmir Mediu për atë tragedi apo GKKO do e nxjerr të larish ministrin? Një ditë më parë pati disa zhvillime në seancën gjyqësore të cilat ngren dyshime se mos po tentohet që kjo çështje të mbyllet në mënyrën më të turpshme. Dëshmitari kyç i kësaj tragjedie nuk gjendet. E kemi fjalën për Luan Hoxhën. Gjenerali është ai që në ambasadën amerikane fejsoi dy njerëz për tragjedinë, Shkëlzem Berishën dhe Fatmir Mediun. Mirë po ai u tentua të bëjë kurban dhe iku në SBA ku edhe mori azil. SPAK e futi në listën e dëshmitarve, por në gjykatë prokurorët thanë se nuk e gjejnë dot. Ne nuk po gjejmë dot Agollin që është në Shqipëri, jo më Luan Hoxhën në SBA, ishte përgjigja e prokurorit. Për të justifikuar mungesën e dëshmisë së tij, SPAK dorëzoi në gjykatë një dëshmi që Luan Hoxha ka dhënë më datë 17.2.2009, si person i pandehur. Në media u shpërnda dëshmia që ai ka dhënë ambasadën e SBA-ve, por në fakt si provë nuk është ajo. Në ambasadë Luan Hoxha ka folur në vitin 2008, ndërsa në prokurori një vit më pas. Në dëshminë e marrë si provë ai nuk ka akuzuar njerëj. Ai ka mohuar akuzat ndaj tij, akuzat ndaj Shkëlzenit dhe Mediut ai më pas i mohoi. Me pak fjalë, dëshmia që dorëzoi SPAK nuk e implikon Mediun, po ashtu edhe Shkëlzenin. Po ashtu Asanjola Agolli, ish sekretarja Aldo Bumçit, nuk gjendet. Sipas prokurorisë është ajo e cila ka dërguar faksin me mbishkrimin për Shkëlzem Berishën drejt Ministrisë së Mbrojtjes. Sipas komunikimeve që policia ka pasur me familjarët e Agollit, ata thanë se kjo e fundit nuk ndodhej në Shqipëri. Por nga një verifikim i bërë nga prokurorët e posaçëm në sistemin Teams rezultoi se Anjola Agolli ndodhet në Shqipëri. Prokuroria kërkoi që të ndiqet e njëjta metodë dhe me të ku do administrohen dëshmitë e vjetra. Edhe në dëshmitë e saj ajo ka ndryshuar qëndrime disa herë dhe nuk dihet se sa mund bindin gjykatën për të dënuar Mediun apo edhe të jap indicie për të shkuar te Shkëlzeni. GKKO do jetë në test me këtë dosje dhe mbetet të shihet nëse Mediu do dali lar apo do kemi një dënim sa për sy e faqe.